është investitori I investimit kontraktuar nga SDBR në përmjet programit ARC, të mërë fare në fakt ku e thëmë nga qenë një shesh, a si dhe? Në të mund të mërë fare, e kemi kontraktuar në datë 29 korrik të vitit 2019, ka ecur me ritme shumë të mëdha pune, sot jemi në përfundim, është një fabrikë e përpunimit të lëngjeve të frutave dhe perimeve. Falënderit zotë kryeministër. Është pjesë e programit I parë. Është një fabrikë që ftohet të standardeve europiane. Për sa I takon cilësisë dhe garancisë të produkteve që do të ofrojmë. Jemi shumë entuziastë që sigurisht bëhet dhe ta marrë këtë investim, pasi volumi I frutave dhe perimeve synohen të përpunohen, të grumbullohen. Dhe të përpunohen nga rinde në 3 tonë orë, pra është një sasisht në madhe, që do të cilëroj gjithë pjesën e grumbullimit, dhe do të mbështor të talisht zinxhirin e vlerës për Fermerët, shqiptarë, në zonë një përrejtë. Bravo! Në mirë në pjesën e fabrikës ku bëhet kontroli I gjithë kualitetit, ose në pjesën e laboratorisë, për cilë e dalë në dy pjesë, në pjesën e kimike o e pjesën mikrobiologike. Të gjitha pajiset janë evropiane standardit maksimal që I gjithë sot, në kontrolin të gjithë parametrët që në gjendën lagje. Kjo pjesa kimike, ku analizohen konzervanse e të gjithë elementet të pajisit në valë të lagjeve. Kjo pjesa këtej është pjesa mikrobiologji. Vetë fjallë e thotë që I do të bëjtë analizën mikrobiologjike. Po nivelli këtë tjetër që jam vetë një posaqën, që këtu në nesë të laboratorit kalon ujë dhe nga burimi, dhe këtu shikihet I hena me pamje se qka kemë, dhe në rëtë mostra në gjdo një orë, dy orë, si për pas në ojët. Kjo vjen me tuba inoxit 316, 400 metra të I këtytena, ku është ujë dhe burimi rrëth 7 gradë. Pas të tia maksimale dhe mba mu matë në të ushtë një tonë, në pastërti, ashtu që nuk ka nevoj kur të reagimit në të ujë. Veç një filtrim të letë dhe në shkuan në ushtje. Pjesa më të ujtë jashtë banjat të teknologëve të shëtëranë, garderoba e tynet, kjo është një magazin ku është rrujtë dhe mosve që do seri I produktit ka një sasi lehet dhe I të momenti kur përfundonë skadenca. Ashtu që që këto me nohë dikun dhe kem mosën me vend ku mëjnë me analizua po e me pa a janë përkrah të gjithat ato rrujtje që I lypë produkti. Ta në jenë në raportin e mbushjes ose të paketimit. Lëngjet, kur përfenohen të gjitha të punimet dhe u formua lëngu për punimje, vjen në të bloku. Të bloku dhe me tha fjala në gjindet shpëllamja të posja në mbushja. Po ashtu, kur në krye mbushja të posja, vjen në etiketim, ku vehet në etiketa, dhe në varet për mas cilës etikete duham, janë edhe makineri. Të gjitha janë makineri, Evropet, Italianet, dhe fundis, modeli fund. Kjo përshemë të të trija janë për etiketën që I vehet krejt një blua shishja, tjetër është për etiketën që I vehet krejt, atena janë makineri që I vanë paketimin. Po të gjithë këta, kur punohet, do të me këtë pastërtia maksimale, po është Roma që quhet CIPI, ove cendra e pastërtimit të gjithë makinerive. Aty bëhet me temperaturë të lartë, 70-80 gradë, me sol, acid dhe me ujë të nxehtë. Ajo të gjitha automatikë. Hapën të gjitha valjë, të shkon të pashkua produkti, dhe ashtu bëhet lamja maksimale e pasterizimit dhe esterizimit të gjitha makinerit. Pak kem hi në në kundët nuk kem hi me valjë të shkon produkti, por kjo lomë është loma e shurutit. Kur u ba lëngu u shtryllë të firme për e fute, atër atër e gëllim diku me 15%, diku me 10%, diku 100%. Ato që janë 20%, atër e fahet për gëllim të jakëtu.
shruti u shkrihet shqeqeri, bëhet filtrimi se shqeqeri pa veti shumë gjona të këgjeja, Allah lehe, mërkur, lëqime, atë në temperaturën 80 gradë, bëhet që këndë i 180 mikron, dhe bëhet softja në shkot atë në pregatit e të mbushin, në kjera të rrave. Në këtë dome kemë lomën e Kagajs, ku bëhet zemja për avull, për dhenin e avullet, që cili përdoret për gjitha zemja. Këtu kena frigorifer që në 4 deri në 8 gradë ku ruhen dramët e para. Tu e kemë në dramë djetin frigorifer ku ka me kemë një minus 22 gradë. Kjo loma e frymjes ku vanë shishet, frullimi shishet, ku është 5.000 shishe në orë. Një frymje e modelis fundit. Ka i kemë tanket ku vjen ujë. Për tanku i parë ku bëhet dekantimi, si që të frute i burinit, dhe mas të i kalon tanke tjera, ku i përdorin për tjera gjera që ka lypet. Tu e në të raporti i përpunimi fruteve. Frutat vinë në kytë pjesën këtu, dhe në vare se cili frut është. Ka disa duhet të lëpak edhe mu pjek, atë lehen në disa dit dhe që formohet që qëri sa lypet. Basë të i bëhet lami aty në këtë bakineri. Pe lamjet, edhe shpe lamjet, me ujtë të pastër, me ujtë osmoze, dhe nësa që s'ka së elementin të skalqyën të gjanat, bajt shpe lamja, dhe të shkon në spektimin. Këtu në mërin nesër dhe 2-3 makineri, cilat janë për lëvimin e përfams dhe për mblumin. Për trysh këto përpunimi 3 tona në orë, si me përfam, si pa përfam. 3.000 kg në orë. Te këtytëna janë dhinja, e cilaj ka 2 damje, ashtë prodhimi i lëngut me pastër, ajo anena, që shkon deri të koncentrimi. Pse koncentrimi? Koncentrimi është për nevojshëm se shkon kohën një pa fruta. Ate na bëhet koncentratet për i lëngjet dhe ato përdoren gjatë vitet tonë. Pjesa që ruhen dhe pjesa e pulps, pregaditet ku lëngjet me pulps. Rëfie. Jemi në një investim të ministrës që ka shkuar në 2 milion euro, ndoshta edhe më shumë për investitorin, po si shpenzime pranueshme janë në 2 milion euro. Granti në masën 3, që është masa e agropërpunimit në programin e parë, shkon për 50% të vlerës. Në fakt, pjesa e grantit që përfiton subjekti është vetë 94 milion, kështu që është një investim shumë i domosdoshëm për zonën se të siguroj një funksion. Po mirë që me këtë volum që keni marrë për sipër ju. 3000 kg në orë apo? Po. 3 tonë në orë, 3000 kg në orë. Po, sa. Përkthyer në 5000 shishe në orë. Po bëni produkt. Po si tash si do të organizohet gjithë stimulimi i prodhimit dhe nga vjen prodhimi këtu në Korodu? Aktualisht do të domohen prodhimi që janë marrë në programa këtu në Po ka domunë. Është prodhimi do jetë jashtë masës, jashtë normave që do marrin në zonat që kanë aftë të rreth, po do marrin në gjithë Shqipërinë para se të aqës kapacitet i kësajtë nga pretendimet janë që të bajnë i tjë dhe bajnë dhe eksporte me vetet e huja. Të që besoj që ideja dalim. Në shkëllë besoj edhe lidrë prodhimit këtu pa tjetër. Zotri ke ministra, kjo është i pari prodhim ose i pare makinerit të gjitha që egzistojnë në rejonin për përpunimin e fruteve. Do me tha fruta... Ka si kjo është? Ajo mujëllë ma gjerë, mujëllë të tanë dhe shme ka pjesën e Shqipërisë, shumë ma gjerë, dhe kësaj të gjithë që ekzistojnë një daqin, mujëllë më bo plantajat, i kem thanat këtu që me tona, që i blongu i thane që nuk ekzistojnë kur kun, ka me kënë këti të nëjë pari. Si njëtë dhja rrisin të në lupet dhe i mujëllë i të kërë dhe që të bojmë tanë përgatitjen, saldimet e të gjitha, por sot i vjetë 100% kemë me pa një lëngë këthanet që ljudohana me pa gjithmonë e ku se kemë. Ka me këtë 100% i produkt në atyret. Jo, lojna dhe jam një shpi që parën të herë hasi që duhet në atyret 100%. Kamë një kam ujë një emil Belta. Ka në divetet të të që dhejë të dhe pradohën të. Belta. Sa bujë mëndësia më bujë. Po, e malësia... Ja hapës në amin malësia në gjithë. Ne hapëm janë se malësia është... Po, malësia... Semini është malësor në Grumira, dhe të kam moni sa divin me i bon investimbe të këtu në malësit modhe në këllu. Se malësia, emri malësia, i shkon pahën, i shkon në që më bon një dhe kujve. Malësia, të dhe si vaj. E shumë e emri bukë. E malësia, qa belta. Në 27 vjetë, në Maris
ka punu kryesisht me tregtime dhe leqi, pastaj, me thonë drejtën, kur bo rruga, filloj të menoj me kalu dhe plodhim. Dhe më thonë, po mos që bo rruga, zdo të kështë e qunë men, u bua e reta këti rrugës jere, po mëjnë të ndërtime shumë bukra. Pa është disa ndërtime, dhe o qarë për njësime të shqive shumë bukur. Ne kemi gjitha projekte. Në sajet projekte, po të shqiptar zhvillimi që po, kini po, jo, po pa shqive të ashtiri, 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 shumë i mirë. Po dhe një këtu, një këtu, kështi, një katër kaç. Këtu, bukur ishte. Në... Ashtu... Po, këtu merën me turizm shumë. Me turizm të banojnë, sa i pjesë. Po në figurë të agjëvyre, po në figurë të. Gjumit semi, pa të kamë. Këtu kanë me të kamën, unë edhe në Vërmësh. Po këtu është mregullia vetë, më kërë. Ta marë është mregullia vetë.